Profesor. Profesor Klejdi. Ti ke qenë edhe jashtë shtetit, ke punuar për për. Ti tregojmë ca sekrete, apo. Tani, në qoftë se një për shembull, berber edhe hap sallonin e tij në Gjermani apo në Itali, po marrim për shembull. Edhe është vetëm ja 5-6 poltrone. Sa mund ta ketë fitimin? Fitimin shumë më profe. Sa, su e shif? Se kam llogaritur, po pi 20-30 mijë euro në muaj, më e pakta atë muajin më të dobët. 20-30 mijë? Për pronarin. Po. Po, normale. Edhe më shumë, më e pakta me 5 poltrona do punojmë 5 veta gjithë ditën me të. Normal, ato 5 veta do qetin njëri nga ato 20 veta në ditë. Po, 30 ditë. E 20 euro qetja, plus trajtimet e tjera jo mjekër e kështu. Po, janë 5 punëtorë. Edhe sa fiton? Llogariti herë 5 të gjitha. 20-30 mijë euro. E Puna pakta. berberit.